Rekord të prekurish nga koronavirusi orët e fundit, zbulohen 42 të infektuar shumica në Tiranë, 8 nga pacientët e shtruar në terapi intensive. Kryeministri Rama e quan sukses kredin 650 milion euro të siguruar nga Eurobondi, tregjet e huaja vlerësuan stabilitetin financiar të Shqipërisë. Grupi parlamentar demokrat nuk do ta votojë marrëveshjen për reformën zgjedhore, por opozita në kuvend është e përçarë në votat e saj. Shoqatat e transportit publik kërcënojnë se nuk do të nisin punën të hënën pa u plotësuar kërkesat e tyre. Zbatimi i protokollit të sigurisë është i pamundur. Përshëndetje, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. 24 orët e fundit kanë shënuar shifrën më të lartë të prekurve nga koronavirusi që nga fillimi i pandemisë. 42 raste të reja janë zbuluar në disa qytete të vendit, ndërkohë që është rritur edhe numri i pacientëve të shtruar në spitalin infektiv. Ministria e Shëndetësisë u kërkon qytetarëve të jenë të vëmendshëm dhe të respektojnë masat e distancimit për të shmangur kështu përhapjen e mëtejshme të virusit. 42 raste të reja i shtojnë listës së të infektuarve me koronavirus, duke shënuar kështu numrin më të lartë të prekurve në 24 orë në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë sqaron se harta është zgjeruar dhe se mes të prekurve janë edhe 5 bluza të bardha. Janë testuar 311 persona të dyshuar dhe janë konfirmuar pozitiv 42 raste, përkatësisht 21 raste në Tiranë, 9 raste në Shkodër, 4 raste në Durrës, 3 raste në Krujë, 2 raste në Lushnjë dhe nga një rast përkatësisht në Pukë, Berat dhe Ura Vajgurore. Janë testuar 80 personel shëndetësor dhe kanë rezultuar të prekur 5 prej tyre. Numri i pacientëve që kanë nevojë për kujdes shëndetësor në spitalin infektiv po rritet ndjeshëm nga dita në ditë. 8 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa një në intubim. Aktualisht janë 46 të shtruar pozitiv me COVID-19. Është rritur numri i pacientëve që kanë nevojë për terapi intensive. 8 prej të shtruarve janë në terapi intensive, njëri prej tyre është në intubim. Edhe pse shifrat të infektuarve janë në rritje, për fat të mirë edhe numri të shëruarve ka shkuar në 980. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 20 të prekur me COVID-19, mes të cilëve 8 personel shëndetësor, duke e quar në 980 numrin e të shëruarve nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë janë aktualisht 327 persona aktiv me COVID-19. Në lidhje me shtimin e rasteve ka reaguar edhe Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila u bën thirrje qytetarëve duke u kërkuar që të jenë të vëmendshëm dhe të respektojnë masat apo distancimin. Është shënuar një tjetër viktim në spitalin infektiv këtu në Tiranë, ndërkohë që autoritetet thonë se bëhet fjalë për një të moshuar 81 vjeçare e cila ishte infektuar edhe me COVID-19. Ajo ndodhi në repartin e sëmundjeve interne dhe ishte transferuar në ambientet e infektivit prej disa ditësh. Por Ministria e Shëndetësisë mohon që 81 vjeçaria të jetë viktime e koronavirusit. Sipas njoftimit zyrtar, pacientja ishte asimptomatike dhe vuante nga disa sëmundje të tjera të rënda kronike bashkëshoqëruese. Shohim zhvillimet të tjera të ditës. Kryeministri Edi Rama pak më parë i quajti sukses kredin prej 650 milion eurosh të siguruar nga emitimi Eurobondit. Tregjet e huaja sipas tij vlerësuan stabilitetin financiar të Shqipërisë dhe reformat e ndërmarra. Një pjesë e mire e kësaj shume do të përdoret për të financuar projekte të ndryshme ekonomike. Para mbylljes së sesionit do të shohim rishikimin e buxhetit, gjëja normale për shkak të gjithë situatës, dhe do të rishikojmë paketën fiskale për biznesin e vogël, duke i hequr tatim fitimin biznesit vogël dhe jo për fushat me fjalë, por me ligj dhe jo për këtë vit, po
për deri në vitin 2029. S'do kenë tatim fitimi. Dhe ministri ka sqaruar që jemi duke parë dhe të vëshën. Tani, me këtë rezultat të djeshëm, mund t'ju them të gjitha atyre që merren me biznes të vogël, që është e sigurt që ne do t'ju heqim edhe të vëshën. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha takoi investitorët e huaj në Shqipëri me të cilët diskutoi situatën ekonomike në vend pas pandemisë. Ai premtoi lehtësira fiskale dhe luftë monopoleve në sloganin e ri të opozitës Shqipëria në punë. Me mbylljen e debatit për reformën elektorale, Partia Demokratike është fokusuar tek betejë për zgjedhjet e ardhshme, ku dominon ekonomia. Gjatë një takimi me shoqatën e investitorëve të huaj, lideri i opozitës Lulzim Basha ka prezantuar platformën ekonomike të PD-s me sloganin Shqipëria në punë. Përballë shqetësimeve të investitorëve të huaj për konkurrencë të pandershme, korrupsion, burokraci e informalitet, Basha ka premtuar se kur të vijë në pushtet, e djathta do të krijojë lehtësira për të thithur sa më shumë investimet huaja. Lideri i opozitës Basha ka premtuar se ditën që do të qeverisë vendin nuk do të ketë ndryshime të papritura të ligjeve, duke garantuar kështu sigurinë juridike për investitorët. Taksa do të jetë në nivelin 9%, si dhe do të hiqet taksa e karburantit. Nga ana tjetër, kryetari i Demokratëve Basha ka premtuar luftë kundër monopoleve, duke garantuar një konkurrencë të ndershme për biznesin. Por prioriteti kryesor i opozitës do të jetë hapja e vendeve të reja të punës, e plani ekonomik i Partisë Demokratike synon kapërcimin e krizës e fuqizimin e ekonomisë. Grupi parlamentar demokrat i kryesuar nga Myslim Murrizi nuk do ta votojë marrëveshjen për reformën zgjedhore. Opozita në kuvend thotë se drafti nuk përfshin asnjë nga çështjet themelore, si listat e hapura, sistemi apo vota e migrantëve, por deputeti Lefter Maliqi thotë se vota e tij do të jetë pro reformës. Por herë të parë, deputetët që zunë vendet e Partisë Demokratike LSI-s në parlament kanë vendosur të zbatojnë bojkotin si formë reagimi kundër marrëveshjes mes mazhorancës e opozitës. Ata nuk kanë marrë pjesë në konferencën e kryetarëve në mbledhjet e komisioneve. Ndërkohë që gjatë një takimi me kryeparlamentarin Gramus Ruçi, kanë theksuar se nuk do të votojnë asnjë reformë që nuk përfshin ndryshimin e sistemit, depolitizimin e komisioneve e votën e emigrantëve. 3 kryetarët e grupeve parlamentare dhe 3 kryetarët e komisioneve parlamentare të opozitës në konferencë kryetarëve braktisën konferencën e kryetarëve për të marrë një qendrim që askush brenda apo jashtë institucioneve legjitime nuk mund të tallet me sovranitetin e votës tonë dhe me dinjitetin e mandatit të deputetit që unë dhe kolegët e mi kemi marrë unë nga shtatori dhe këta prej 15 muajsh. Por opozita parlamentare nuk është e bashkuar në qëndrimin e saj kundër reformës, pasi deputeti Lefter Maliqi ka deklaruar votën e tij pro marrëveshjes mes demokratëve e socialistëve. Unë do votoj sepse votoj marrëveshjen e kryer nga të gjitha palët. Prej disa ditësh deputetët e opozitës parlamentare kanë deklaruar se nuk do të votojnë një reformë zgjedhore që nuk përfshin ndryshimin e sistemit. Por as socialistët e as demokratët nuk duken të shqetësuar për arritjen e kuorumit prej 84 votash, përsa kohë që përçarjet në grupin opozitar janë të dukshme. Punonjësit e transportit publik dhe drejtuesit e kompanive paralajmëruan sot se nuk do të nisin punën ditën e hënë pa u plotësuar kërkesat e tyre. Ata i quajtën të pamundur respektimin e protokollit të sigurisë dhe mbajtjen e distancës mes pasagerëve në autobus. Shoqatat e transportit protestuan para Ministrisë së Infrastrukturës, duke kërkuar plotësimin e kërkesave të paraqitura një ditë më parë. Përfaqësuesit e kompanive thonë se në rast se kërkesat nuk plotësohen, nuk do të nisë puna të hënën. Duhet që t'iqet akciza e naftës, pra taksat e naftës, me pa tjetër që t'i marri frymë ky sektor. Të vëshoja në shitje është në masën 20%, hoteleri turizmi e ka 6%. Kemi propozuar që të zbresin nivelet 0% për 2020 dhe 6% në vazhdim. Ne kërkojmë ndihmë financiare për të kapërcyer krizën në cilën ndodhemi. Ne presim nga qeveria që të na thirrë në tavolinë, të diskutojmë seriozisht dhe të marrë seriozisht kërkesat tona, për ndryshe do të konsultohemi me të gjithë operatorët për vazhdimsinë e situatës në cilën jemi.
Një ndër kushtet për rifillimin e transportit publik, sipas protokollit të masave të qeverisë, është edhe funksionimi i autobusëve me kapacitetin 70%. Anëtarët e shoqatës demonstruan se si do tulen pasagjerët dhe pse sipas tyre nuk është e mundur ruajtja e distancës. Çfarë do të thotë 70% e shfrytëzimit të kapacitetit transportues duke respektuar distancat në njëjtën kohë, duket e pamundur. Për më tepër, këtë demonstrim po e bëjmë për treguar që stafi jon është tejet i friksuar për të kryer punën e tyre normalisht, sepse siç e shikoni dhe ju vetë, nuk ka nevojë për koment. Protestuesit të shumtë në numër pranë Ministrisë së Infrastrukturës marshuan pa respektuar masat për parandalimin e virusit. Por sipas tyre, është më i vështirë rreziku nga papunësia se sa nga infektimi. Nuk më intereson virusi fare, mua është me virusi rënd ky i bukës. Njerëzit kanë ngërë pa bukë. Kështu që është me rënd që situatë që jemi pa punë, pa bukë. Punëtorët e sektorit të transportit publik paralajmëruan protesta të tjera në ditët në vijim. Duke nisur nga data 15 qershor, Shqipëria do të rinisë fluturimet e saj me Greqinë. Lajmin e bëri të ditur Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Vendimi i qeverisë shqiptare dhe asaj greke për të rinisur fluturimet e rregullta mes dy vendeve parashikon edhe zbatimin e protokolleve të rrepta të sigurisë kundër Covid-19. Çdo qytetar i cili do të fluturojë në linjën Tiranë-Athinë dhe Anasjelltas prej 15 qershorit duhet të zbatojë masat si në aeroport, ashtu edhe në avion. Autoritetet sqaruan se qeveria është në kontakt të vazhdueshëm me vende të tjera europiane për të avancuar me procesin e hapjes së aeroporteve nga ana e tyre. Disa lokale paleje u prishën sot gjatë një aksioni të Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit. Objektet ishin ndërtuar në plazhin e Velipojës dhe në Karaburun. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit në bashkëpunim me Policinë e Shtetit zhvilloi sot një aksion për shëmbjen e ndërtimeve paleje përgjatë vijës bregdetare të Karaburunit dhe Velipojës. Aksioni nisi në orët e para të mëngjesit dhe fadromat prishën në total 4 objekte, 3 në Velipojë dhe 1 në Karaburun. Bëhet fjalë për 3 lokale druri, prishja e të cilave u kundërshtuan nga pronarët. Sipas tyre, IKMT nuk i kishte njoftuar më herët për shëmbjen e ndërtesave. Por pavarësisht pretendimeve të pronarëve, objektet u rrafshuan, pasi vendimi është marrë që në vitin 2018, por nuk ishte zbatuar nga ana e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit. Në aksion u angazhuan 10 forca policie, ndërkohë që është planifikuar që në ditët në vijim të shëmbën të tjera ndërtesa. Krahas shembjeve, IKMT bëri me dije se do të procedojë penalisht dhe do të ndëshkojë me gjop të gjithë pronarët e subjekteve që janë kapur në shkelje. Betemi tek e njëjta temë, takimi i Task Forces për turizmin u shoqërua me përplasje të forta mes Ministrit të Brendshëm dhe Kryebashkiakut të Lezhës. Pjerin Ndreu ju drejtua me tone të ashpra Sander Leshajt duke kundërshtuar aksionin e Inspektoratit Kombëtar të Territorit për prishjen e ndërtimeve paleje. Aksioni ndërmarrë nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit për prishjen e objekteve paleje përgjatë vijës bregdetare ka sjellë përplasje të ashpra mes Kryebashkiakut të Lezhës Pjerin Ndreu dhe Ministrit të Brendshëm Sander Leshaj. Kryebashkiaku socialiste cilsoi vendimin si abuziv, pasi sipas tij po veproi duke sfumuar kompetencat e autoriteteve vendore. Argument ky që nuk u mirëprit nga Ministri Leshaj, i cili i kërkoi Ndreut që të zbatojë ligjin. Të vijë IKMT-ja, të bëjë një rromuj pa ditë fare bashkia, dhe të lajmërohen një inspektor periferik dhe kryetari i bashkisë se ka iden fare dhe as që merret mendim. Kjo për mua është e parregullt. IKMT-ja duhet vi me një diskutim paraprak, ku ne të bëjmë dakord, ku ne të japim argument, ku ne t'i shërbejmë turizmin, jo ta bëjmë rrëmuj turizmin. Nëse më vjen ti, më shem mu disa objekte dhe ma mble me inert aty, dhe unë s'kam kapacitet për t'i heq, ti ma shkatron turizmin komplet. Atëherë, nëse bëhet kjo, unë si bashki refuzoj të marr pjesë në të tilla aksione të pamenduara që injorojnë bashkinë. Dhe po e them tu, ja kam thënë kryeministrit Mram, do të them publikisht, ne nuk kemi ushtar rreshtit. IKMT-ja apo policia si struktura ligj zbatuese veprojnë drejt për drejt
dhe nuk marrin autorizim as nga ministri, as nga kryetari i bashkisë, as nga kryetari i partisë, as kusht tjetër. Marrin vetëm një autorizim dhe kanë vetëm një zot që është ligji. Dakor, do japësh për një sekondë. Po pavarësisht se kanë shqetësim këtu. Dakor, pra ke shqetësim për ta diskutuar. Po kemi thënë. Dakor, pra do vazhdojmë mbledhja edhe 5 orë. Replikat mes dy zyrtarëve socialistë nuk u ndalën me kaq. Pasi pavarësisht ndërhyrjes së ministrit të mjedisit Blendi Klosi, ato vazhduan edhe në pjesën tjetër të mbledhjes që u mbajt pa praninë e mediave. Takimi i ministrit Blendi Klosi me task force-ën dhe kryetarët e bashkive kishte në fokus bashkërendimin e veprimeve për të garantuar sezonin turistik. Operacioni Forca e Ligjit u dërgoi sot formularin e deklarimit të pasurive 4 personave të tjerë në Tiranë, në Vlorë dhe në Shkodër. Endrit Zela Gens Ferhati, Igli Memaj dhe Nelson Hysa duhet të sqarojnë burimin e pronave që disponojnë. Endrit Zela është miku Emiliano Shullazit dhe antari bandës së tij. Ai është dënuar me 10 vite për gjobvënie. Gens Ferhati ndodhet në burg pas një atentati me antitank 21 vite më parë, ndërsa Igli Memaj nga Vlora është dënuar për vrasje. I fundit në listë, shkodrani Nelson Hysa është akuzuar për gjobvënie dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, aktualisht i lirë. Dhjetra apartamente, njësi tregtare dhe sipërfaqe të konsiderueshme toke janë sekuestruar nga policia, pasi janë siguruar nga veprimtaria kriminale. Pasurit me vlerë 2.1 milion euro u përkasin 2 personave me banim në Zvicër të akuzuar për disa vepra penale. Policia e Tiranës ka sekuestruar pasuri me vlerë 2.1 milion euro, e cila u përket personave me shtetësi të huaj me rekorde kriminale. Në operacionin Asetet u blokuan pasurit e luajshme dhe të paluajshme të Hasan Lushit, 50 vjeç, lindur në Junik të Kosovës, dhe një 47 vjeçari të lindur në Poloni. Të 2 personat janë me banim në Zvicër. Sipas policisë janë sekuestruar apartamente dhe njësi tregtare në rrugën e Kabajës në Tiranë. 5500 metra katror tokë në radhim të Vlorës, asetet e një ish kompania transporti ndërkombëtar të mallrave, si dhe llogari në bankat e nivelit të dytë, në shumat 240.000 euro dhe 210.000 franga zvicerane. Gjithashtu janë sekuestruar 6 automjete prodhime të viteve të fundit. Policia bën të ditur se operacioni u zhvillua pas një viti hetimesh në funksion të procedimit regjistruar për pastrim të produkteve të veprës penale ose veprimtari kriminale pas provave të grumbulluara. Policia sqaron gjithashtu se kosovari Lushi është në nënhetim nga autoritetet zvicerane për veprat penale që lidhen me lojrat e fatit dhe pastrimin e parave. Lushi është i njohur edhe për veprimtari kriminale në Zvicër, pasi është dënuar nga gjykatat për veprat penale zhvatje me dashje, sulm, shtrëngim për dhënje pasurie, shkelje e ligjit për armët. Ndërsa shtetasi polak është shpallur në kërkim nga autoritetet zvicerane për veprat penale që lidhen me lojrat e fatit dhe pastrimin e parave. Zhvillohet seansa e parë gjyqësore për ish kreun e Bashkisë Vorës, Agim Kajmaku, i cili ndodhet ende në arratinën masën arrest me burg në mungesë. Gjykata penale e Tiranës pranoi provat e dorëzuara nga prokuroria dhe mbrojtësit e Kajmakut. Në seancën e radhës që do zhvillohet në datën 18 Qershor, do merren në pyetje dëshmitarët Gentian Picari, Laureta Omeri dhe Hekuran Brahimaj. Sipas organit të akuzës, Kajmaku ka falsifikuar datën e shkarkimit të 2 nënkryetarëve të bashkisë dhe në vend të tyre ka emëruar shefin e kabinetit të tij, Gentian Picari. Qyteti i Krujës ka tashmë edhe një herë të re qendrën shëndetësore, e cila u dëmtuar rënd nga tërmeti i 26 nëntorit. Gjatë inaugurimit të objektit, Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e shoqëruar edhe nga kryeministri, inspektoi ambientet e brendshme. Ajo tha se programi i rehabilitimit të 300 qendrave shëndetësore do të vijojë në të gjithë vendin. Manastirliu ndër të tjera tha se do të nisë edhe rindërtimi i spitalit të Krujës, i cili gjithashtu dëmtua nga tërmeti. Ky spital do të ketë 90 shtretër dhe do të funksionojë me kapacitete të plota, si në pediatri, infektiv, kirurgji e tjerë. Këto janë dhe pamjet e brendshme të qendrës së shëndetësore dhe të spitalit të Krujës. Dhe me këtë histori të Luiza Gegës kemi përfunduar dhe lajmet e drekës. Faleminderit.